kam tentuar që t'i ike dhe shtetit, dhe pyetja e parë që më është bërë, më kanë thënë, ke bën ndërhyrje? Po, edhe në momentin që unë prezantoja ndërhyrjen, edhe ata u tërhiqnin, më kupton. Ke pyetur sot mjek, pra me sa duket ke shkuar edhe jashtë, ke pyetur sot mjek konkretisht se çfarë mund të të ketë ndodhur ty atëherë? Pra përse nuk ishte gjumëtimi yt i menjëhershëm, në një bisedë, në një bisedë që kam bërë unë, për të shkuar jashtë shtetit për të kuruar, më shpërmendur një shumë 100.000 euro. Që në atë kohë që edhe fisi im të bënte, nuk ishte shansë të bënte. 100.000 euro për... Në atë kohë. Për të rinda, për të rinda, për të rinda, për po jashtë? Po, jashtë. Qëfar vitesh? Po, para viteve 90. Mi fjallë, sa dola nga spitali, bora ato demarshet unë, tentova, realisht më bën një ofertë për shkuar në Greqi, unë e refuzova. Pse? Sepse doja on France, on në Austri, në këto vende shumë përëndimore, sepse kishin teknologi më të përparuar mjekësore, thjesht që mos të hargjoja atë lloj rruge, am kupton që mos të mngjelesh marak dhe mua. Po, çfarë ndodhi me këto vende, ishte pamundësia ekonomike për të shkuar? Ishte pamundësia. Edhe jeta mori rrjetën e saj. Edhe... Ti, në të vërtet, sot kërë me ndonë, Bajram, pate një dëmtim nervor, cila ishte, nëse të themi, pra, ishte një dëmtim, po një dëmtim që nuk ta dha me një herë tronditjen, ta dha mbas 3 ditësh. Në të vërtet, kërë ke folur edhe me mjekët, ndoshta edhe sot, edhe më pas, edhe ndonjë grafik, çfarë mund të kesh patur. Si e shpjegojnë ata? Atëherë, në atë kohë nuk të jepte mundësi kush të aludoje, të boje tila biseda. Më vonë, flasë. Më vonë, pasi unë bëra... Pas viteve 90. Pa tjetër, pasi kalova 3 vjeqin në spital ushtarak, am kupton, pasaj filloj njeriu të mësojt, në rrisojt, dhe të bisedojt, mendoj për të ardhme, si do jetë e curia e smunjes time, pa tjetër që i kemi rënë mbrapa, por nuk kemi pasur rezultatin e duhur. Pra mendojnë që nëse nuk do të ishte bërë ajo ndërhyrje? Unë e them edhe publike, sepse jeta është e bukur si do që t'je është sot, unë jam munduar të shioj, por kjo është për vetën time, nuk do t'ja japë mesajin gjithë bashkëvojtës në mi, por unë do t'ishe më mjë mos t'isha operuar dhe të kisha përvuar një operacion tjetër, jashtë shtetit, nuk do më vinë të keqë dhe nëse do humbja dhe jetën. Por, të paktën, ata do të thonin që ti bosh 50% ose kaq përqind, po të paktën më jepin një garanci. Që prej atij momenti ti nuk u ngrita më dot në këmbë? Jo, jo, absolutisht. Pra që pas rrëzimit, jo, pas 3 ditësh në spital? Në spitalin ushtarak, në spitalin civil të Laçit, unë kam qenë në këmbë tek dera, sepse fillova të të bezdis dhe infermierët, sepse kisha cikletin tim. Edhe jam rrezuar të kulmi i derës, edhe s'jam ngritur ma. Kanë vazhduar përpjekjet e tua për të provuar, për të pyetur mjek, për të kërkuar ndoshta një ndërhyrje qofte dhe këtu në Shqipëri, ndoshta në spitalin ushtarak që mund të ngrihej në këmbë, edhe pas atyre momenteve që ke kaluar? Absolutisht, po. Unë kam quar diagnozat e mija në disa shtete, am kupton për ta parë si diagnozë, akurot, askurot. Por ndërhyrjet, ndërhyrja që ti ke bërt, kanë thënë që është e pamundur. Ndërhyrja me ka penalizuar në të rast, sepse tani unë nuk e di që farë është bërë, është bërë pastrim palce, është bërë, nuk e di. Kanë dëmtuar nervat, si që të jam kupton. Si ndryshoj për të jetë, a 21 vjeç, të... Nga një djalë shumë aktiv, i apasionuar pas sportit? Atëherë, në momentin që unë psova këtë loj aksidenti, unë ushtrova në spitali ushtarak dhe kam ndetur 3 vjetë e 1 muaj i gjysëm. Është një rast unikal, ndoshta dhe në botë.